Dhe ky Edinburgh shërben si alibi për gjithë historinë dhe histerinë publike që ngrihet tashmë në kërkim të përgjegjësve. Dhe përgjegjësit pa dyshim për te asaj ati shout apo debatit madh që u transmetua live, duhet kërkohen tek prokuroria. Dhe dyshimet e mia dhe shqetësimi im që kam ngritur në atë shkrim është a do jenë gjendje këta të shkojnë tek të tjerë njerëz që mund të jenë